Një fshat me një perspektiv shumë të mirë, sepse jeni pozicionuar në një nga zonat më të bukra të Shqipërisë dhe natyrisht me vlera historike. Sepse këtu ka dhe një manastir të vjetër, këtu është një zonë që ka potenciale shumë të dhatë turizmi dhe natyrisht është një zonë që do edhe shumë mbështetjen e shtetit, sidomos në infrastrukturë. E mora përsipër ta mbuloj vetë njësinë qendër, përfshirë dhe zonën tuaj dhe fshatin tuaj, sepse është njësia që zonat rurale në bashkim Vlorë kanë nevojë për më shumë interes dhe më shumë investime. Fokusi në këto vite ka qenë bashkia Vlorë qytet. Ju e shikoni që në Vlorë po bëhen investime të mëdha. Vlora është transformuar shumë, qyteti po kthehet në një qytet shumë i mirë, shumë i bukur, një na bën krenar të gjithëve. Dhe në Vlorë Edi Rama po bën punë. Prandaj them që në Vlorë ka mundësi të votohet për veten e tyre, të mbarojnë këto projekte. Po të vi qeveria tjetër, do i kthejmë mbrapsht. Ju e keni parë kur ka qenë qeverisja Partisë Demokratike. Çfarë kishte për Vlorën? Asgjë. Grabitje pronash, investimet diku tjetër. Vlora e lën më njan. Vlora e lën më njan. Dhe unë them që të gjithë lënjatët janë të bindur për këtë dhe prandaj thash ne kemi një mundësi të artë të votojmë në mënyrë masive që dhe të vlerësojmë punën e bërë qeverisë. Ti themi dhe Edi Ramës, ore lënjatët janë minjos, janë burror, janë njerëz që mbajnë fjalën, që kur i respekton me investime, din të ta kthejnë me votë. Dhe këtu ka projekte shumë të tjera të mëdha, të cilat ne do t'i vazhdojmë. Shumë shpejt do të fillojë aeroporti i Vlorës. Do thuash ti, unë jam këtu në fshat, çfarë duhet aeroporti? Se unë, aeroporti do sjellë një zhvillim të gjithë zonës. Jo vetëm vlera e pronave, jo interesi për turizëm që do rritet, po do të rritet, domosdoshmë Vlora do bëhet një nga qendrat më të rëndësishme të investimeve turistike në të ardhmen. Kjo do të sjellë dhe më shumë investime këtu, investime infrastrukturore dhe natyrshëm, jeta e çdo vlonjati do bëhet më e mirë. Ky është cikli i zhvillimit. Bëm energjinë, disa përmirësime rrugore i kemi bërë dhe unë vetë kam ndërhyrë, ju e dini vjetë, që një qenë një pjesë e rrugës që shkoj për nga teci atje për në Zërnec, ishe rrugë shkatruar fare. Ndërhym dhe rruga u asfaltua atje dhe rruga shumë herë më e mirë sot se çka qenë për para beharit, ju e mbani mend, që qenë një pjesë aty që totalisht e shkatruar. Luis Jelci do tjetë prioritet që për mandatin tjetër dhe ne me këtë që do merremi. Mund të ishim bërë më mirë ca gjëra, po duhet të ishim bërë më mirë ca gjëra. Kemi ngel çik mbrapa me ato çështjet e pronësisë. Kjo është e vërteta. Ka pas shumë probleme. Trashëguam një situatë shumë të keqe. Unë po e vendos në fokus këtë çështje. Nga ana tjetër bëhet ligj i ri për ndarjet edhe të tapive. Çfarë po thon ata? Do e rikthejmë ligjin e pronave, do e shfuqizojmë të gjithin thot, dhe do bëjmë ligj të ri nga e parë. Qa do thot kjo? Kaos. Kjo do thot kaos tash, që mos ketë ligj fare, dhe të fillojnë me ato vendime gjykata, shumë ato KÇK-t, e me skemat si që i grabitën tokat, se ju i dini shumë mirë si i grabitën atë kohë, këtë pun duan të bëjmë prapë. Kjo do thot të kthesh prapë kaosin. Bëni shumë kujdes, thojeni dhe njerëzve. Ne mund kemi shumë të meta, po e kemi vënë në vijë këtë punë. Dhe ne që e vëmë në vijë këtë punë dhe filluam të bëjmë gjërat e para, ne jemi vetëm garanci që do vazhdojmë të bëjmë këtë punë. Dhe kush është garancia? Ai që ka bërë disa gjëra dhe akoma ka për të bërë, apo ai që s'ka bërë asgjë dhe të premton qejt tash? Kan hapur tash thesin e premtimeve. Tash, si çan na thon? Pse Edi Rama mori vakcina kineze thon tash? Deri dje thoshin s'ka vakcina. Tash ka kineze thon. Domethënë këta janë politika e korbave. Këta nuk duan, këta duan mundësisht popullit të vuaj, pse o të vdesi thon e ka fan qeveria. Edi Rama mund të kishe bërë më shumë, po ka bërë më shumë se sa që mund të bënde njëri tjetër. Për vaksinën dy e shikoni, ka shumë shtetet tjera, akoma si kanë siguruar. I bëri si i bëri Edi Rama, mori 1 milion e ca vaksina, mori dhe 500.000 tjera, pra mosha, nuk diskutohet mosha juaj, po edhe të tjerë më të ri, do vaksinohen, po kjo është arritëm, një kokë krize. Si t'ja mojmë ne tjetërit të gjë. Na mbështesni kësaj radhe, edhe kësaj radhe, siç na keni mbështetur, dhe ne do të vazhdojmë me punë të mirë. Ne i dhamë provat e para, edhe këtu në fshat, me raqet e di çështjet e prona e legalizimit, do t'i rri vetëm i kokë, dhe procesi ka filluar të heci mirë, ka nevojë për ca gjëra, më shumë burime njerëzore për të bërë dashurime, matje të tokave këto, do kujdesem veçanërisht për atë, por ne që e kemi nisur, thashë ne do t'a përfundojmë.